PKH-ja e famshme për pritshmëritë në fakt për të ngritur, tashmë edhe kandidatët kanë hyrë në një fazë të rëndësishme dhe vijojnë në procese, sepse sigurisht nuk është e lehtë që të jesh pjesë e këtij institucioni. Unë do të lidhem pak me kolegun Arsen Rusa, i cili na sill në vëmendje fazën, jemi tek Pallati i Kongreseve, në cilën ndodhen edhe procedura që do të vijojnë më tej për plotësuar pikërisht strukturën e rëndësishme. Arsen, përshëndes. Përshëndetje, në fakt jemi transmetim drejt për drejt. Siç mund ta shihni në këto momente, janë kandidatët, 200 kandidatë e parë për fazën e dytë të byros kombëtare të hetimit, janë duke u njohur në fakt me rezultatet. Deri diku do të thoja që edhe një pakujdesi ndoshta organizatorëve për të ruajtur rregullat e pandemisë COVID-19, pasi fituesit kanë jo vetëm kaq, por kanë nxjerrë një tabelë me fituesit dhe detyrohen të afrohen gjithë për të bërë fotot. Ndërsa prej orës 14 deri në 16 do të jetë faza e dytë me 224 personat e tjerë që kandidojnë në këtë garë. Ne kemi mundur të marrim disa prej tyre në intervistë, por do duhet ndaje një moment drejt për drejt. Përshëndetje, fituat? Po, fituam. Sa pik? 24. 24 pik ka fituar personat që intervistuam. Çfarë do thotë nëse sa është maksimalja? Atëherë, me 12 pikë kualifikohesh për fazën e tretë, e cila është faza e testit fizik. Ndërsa pyetjet kanë qenë një test logjik për afër 60 minuta me 30 pyetje. Përshëndetje, u kualifikuat? Kurdo? U kualifikuat? Po, po. Sa pikë morët? 21 pikë. Suksese, si ishte testi logjik? Pak, i vështirë ishte, do përqendrim. Në fakt, kemi mundur mësojmë një ndër pyetjet ishte nëse të gjithë studentët janë ministra dhe të gjithë studentët janë pa përvojë ministrat. Kam përvojë, cila ishte përgjigja juaj? Tani nuk më kujtohet pikës të kjo pyetje, po nuk më kujtohet pikës kjo pyetje. Po në pyetje logjike që ju kujtohet, për shkakun çfarë bëri përshtypje? Aktualisht nuk mbaj mend as gjë sa të shoh. Okej. Përballë krimit e korrupsionit, si shihni ju vetë nëse bëheni agenti i FBI shqiptar? Kjo është një nga strukturat më specializuara për hetimin e krimit dhe kemi besim te kjo strukturë. Si lido oficer që po aplikon te kjo strukturë, do t'japi kontributin e tij për zbatimin e ligjit të Shqipërisë dhe kemi shumë besim. Ju uroj suksese. Faleminderit. Arsen. Ishte një prej kandidatëve si ishte pyetja se se kuptuam me të shumë shpejt, për zgjodhe një pyetje, në mos gaboj, ma përsëri edhe një herë. Atëherë Report Televizion ka mundur mësoj disa nga pyetjet e atij testi logjik. Një prej pyetjeve ishte nëse të gjithë studentat janë ministra dhe studentat janë pa përvojë, a janë ministrat pa përvojë? Cila prej këtyre dy alternativave është fakt? Po ashtu ka pasur edhe pyetje nëse të gjithë peshqit janë breshka dhe breshkat notojnë në det, a dhe janë të ngjashme me krokodilet, a janë të gjitha breshkat krokodil, pra janë pyetje logjike të cilat janë vënë përballë këtyre kandidatëve për të kuptuar nivelin e inteligjencës, që çka sot ka të bëjë me inteligjencën dhe nuk ka të bëjë me njohuritë e tyre juridike, përsa njohin ligjin, përsa njohin procedurën dhe mënyrën se si ato do ndërtojnë platformat personale për të hetuar më pas krimin e korrupsionit. Ndër të tjera kemi mundur po ashtu të zbulojmë edhe faktin se si do të jetë faza e tretë dhe cilat do të jenë veprimet që do duhet të kryejnë këta kandidat për t'ju nënshtruar më pas një gare fizike. Do të jetë ndarë në 4 etapa për sa i përket testit fizik. E para do të jetë muskujt e barkut, do duhet t'i nënshtrohen ata të cilët do kalojnë në fazën e tretë, e dyta do të jetë vrapi sprint me 300 metra, e treta do të jetë pompa toke, pra do të jetë për testuar fizikisht ata. Janë e katërt do të jetë 2400 metra cross, pra vrapim me shpejtësi, një test i cili pritet mbahet në ambientet e repartit special Renea ose ndoshta në Akademinë e Sigurisë, pasi ende nuk është vendosur nga organizatorët. Angeleta Milonari, Dritan Prenci, po ashtu prokurori Vladimir Mare dhe drejtuesja e Byros Kombëtare Aida Hajna kanë ndjekur të gjithë të testin e ditës së sotme, pritet që pas pak të jetë faza e dytë me 224 kandidatë tjerë. Kujtoj që nga 653 kandidat, 101 prej tyre të kualifikuar për të vazhduar fazën e dytë dhe të tretë ishin gra e zonja, çka ishte një numër rekord në këtë institucion të ri të pjesë reformës në drejtësi Byroja Kombëtare Hetimit, që me zgjedhjen apo certifikimin e 60 agjentëve më pas do të kenë trajnimi një mujor në Shtetet Bashkuara të Amerikës pranë FBI atje. Po ajo. Jo, ideja është që ne bijem dakord që vërtet ka një tabelë që duhet ta shikojmë, po tabela nuk është e lëvizshme, do të qëndrojë aty. Tani nëse janë ushtruar testit të inteligjencës, do ta kishin përdorur këtë fundit edhe për të ruajtur distancën dhe për të qenë pak më korrekt në fakt nga pamja që po na japin. Kjo është një koment të organizimit të cilët e vendosur aty, por
paktën po mundohem të bëj edhe unë një pyetje tek persona të cilët janë të vendosur këtu për të kuptuar nëse janë fitues apo jo, janë në momentet e fundit, thuajse kanë përfunduar leximi i tyre. Përshëndetje. Se zgjodhët ishit ngarë për agjendën e FBI-s. Lutem. Ka një koment? Po të shikojnë është një proces i cili me anë të fotografimit, më pas e shikojnë në distancë nëse janë apo jo të kualifikuar në këtë fazë. U kualifikuat? Po, pa tjetër. Sa pikin? 23. 23 nga 2 metë që ishte minimumi. Po, po. Nga to 60 minuta në 30 pyetje logjike, kujton do të në një, për shembull pyetja me studentët pa përvojë dhe me ministrat apo me peshqit e breshqit? Diçka e tillë ishte, diçka e tillë. Në pyetje që ju bëri përshtypje? Jo, ishin pyetjet logjikës. Sigurisht duhesh në fillim ishin të lehta, por që logjika bën diferencën. Ishte një test i ngurtë nga ana mendore, si thon, edhe besoj që me përqendrimin e duhur. Pse zgjodhët ju të ishit agenti FBI në garë, në fakt, si një zgjedhur ende në fazën finale, në garë për të bërë agenti FBI shqiptar. Duke qenë si jam i ri dhe një student i ekselencës, mendoj që mund t'ja përvojën time, përvojën eksperiencën. Për financë stabilitet. Financë stabilitet, që do tjetë pjesë e krimi ekonomik, apo pastrimi i parave. Besoj se me energjin time mund t'ja kontributin tim. Si shini ju luftën për balë krimit organizuar e korupcionit? Keni guxim? Pa tjetër, pa tjetër. Lufta shumë e madhe, sepse për balë kemi një mal, korupcioni, të cilën besoj se do t'a zgjidhim shpejt. Si pas jush, pse nuk është luftuar korupcionit deri tani? Ose kolegët tuaj që janë aktualisht në detyrë si oficer policisë gjyqësore, pse s'ja dalin? Nuk mund t'jap një mendim se nuk më janë dalin, sepse se cili duhen duke të qartë se 30 vite pluralizm në Shqipëri dhje shumë qartë se si, është, si ka shkuar në gjarë, po besoj që tani që drejtësia do jetë e pavarë, besoj që do jetë... I lehën t'ju pyës, ndoshta pa etik, qëfar do të lindje jeni? 94, 1994, po. Po ju keni lindur 4 vite, pas është ndryshuar sistemi. Ju uroj shumë suksese, keni një koment për këtë situatën e pandemisë Covid që u vendosën gjithë ato, duhet pak më shumë rregull. Po, duhet pak më shumë rregull, por që gjithsesi, duke qenë se jemi gjithë me maska, besoj se kemi suksese. Faleminderit, ju falem. Ishte ky komenti edhe për pyetjet edhe për mënyrën se si e shrohin vendosjen këtu që do duhet kishte më tepër rregull, por edhe se si ata shpresojnë që të luftojnë korrupsionin. Fakt kemi të bëjmë me pjesën më të madhe këtu të një brezi të ri. Datëlindja 91, 92, 94, 96, por e diçka më poshtë, maksimumi 80, 85, janë datëlindje të cilat janë pjesë e këti grupi prej 424 të kualifikuar për të vazhduar fazën e dytë më pas fazën e tretë, pra kemi një brez të ri cili shpretë se ka guxim për të luftuar krime e korupcioni, pashtu ka besim të institucionet e reja të drejtësisë, duke uruar shumë fatë të cilit për tyre, shpresojmë që do të zgjidhet më të miri, më të mirët, po pse jo, dhe një shumicë e prej tyre të jenë agjente, gra e vajzat të cilët kanë guxim për të qenë në këtë strukturë të re, pasi edhe numri i kualifikuar deri më tani 101 është një tregues që edhe të paktën nga pamjet nuk e di sa ishte mundur, ishin goxha pranishme Arsen, edhe gratë e vajzat të cilët kanë kandiduar. Po, për ta mbyllur, në sa kohë do duhet rezaurohet ky proces dhe për ta patur të mbyllur si strukturë? Afërsisht kuptohet se ndoshta varësi të datave. Atë për sa i përket fazës, jemi me listën fituese të cilët këtu kanë dalë, po bëjmë një panoramë për të kuptuar edhe faktën këtu kemi 102 të cilët janë paraqitur, 12 është me i fundit, studenti me numërin 192 në garë ka marrë 12 pikë, shumica prej tyre ka marrë 20, 21, çka do thotë që kualifikohen për fazën e tretë që është faza e testit fizik. Më pas siç ne raportuam me krosin, me pompat e barkut, me muskujt e barkut, po ashtu edhe me vrapimin, pra testi fizik do të jetë pjesa që do të shkualifikojë më shumë ti nga këto kandidat, ndërsa për të përmbyllur fazën finale, ndoshta fund vitit është diçka e parashikuar edhe nga SPAK e Byroja Kombëtare e Hetimit, por në edhe fillim janari apo shkurti do të finalizojë Byroja Kombëtare e Hetimit me 60 agjente të rinj, ndërsa për fazën e testimit paktën pritet që brenda ditës së sotme të përfundojë verifikimi për 424 kandidatët në garë nëse do të vazhdojnë apo jo fazën e mbështetshme. Në listën e parë ku ishin 200 janë paraqitur 198, nga të cilët të paktën janë kualifikuar thuajse të gjithë sepse minimumi me 12 pikë që do duhet merren nga ky test logjik i kanë marrë personat që kanë qenë në këtë garë përsa i përket fazës së dytë. Më tej faza e tretë dhe e katërt do të jetë faza finale, pasi mos harrojmë që është një test që nuk është
i përfunduar vetëm me kaq makina e vërtetës është një pjesë mjaft e rëndësishme për sa i përket certifikimit të kandidatëve për të marrë distiktivin e agjentit biros kombëtare të jetimit apo FBI shqiptare, më pas kemi trajnimin në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pojta. Mirë, besoj se është e qartë, është interesant fakti gjithë procesin në tërësi, sepse kushdo nuk mund të jetë pjesë, është më tepër jo vetëm çështja e shifrave, por kur shikon të Garnersen, duhet të jesh inteligjent, i përgjigje atyre pyetjeve që duken kleta, por që sigurisht kërkojnë edhe logjikën, por mund mos jesh i fortë për ato fazat e tjera që ti përmendë që kanë bënë me disa muskuj, kanë bënë pra edhe me performancën fizike. Ndoshta kjo e bën dhe interesante të gjithë këtë garë dhe në fund do të shohim se kush do të jenë emrat të cilët do të arrijnë që të jenë kompletuar me gjithë komponentët, ë? Edhe për të parë, ndoshta brenda javës do të kemi certifikimin e kësaj faze, që ishte testi logjik, më pas të faktën deri më tani flitet se data 19 tetor do të jetë për fazën e testit fizik, pra jemi pas 5 ditëve, ndoshta fillimi i javës tjetër do të jetë edhe testi fizik, çka do të komunikohet edhe nga byroja kombëtare e tij, siç ka ndodhur deri më tani. Dhe të shohim se sa një student për shumë i financës apo ekonomikut është excellent dhe mund tjetë edhe mbuloj dhe pjesën tjetër e cila ka të bëj pra me forcën. Kështu që ne të shohim hap pas hapi, ndaj dhe ky institucion ka specifikat. Pak për të qaruar diçka. Po, po. Po. Pse ka këtu jo vetëm nga juridiku, pse ka këtu jo vetëm njohës të fushave penale apo drejtësisë, ka nga ekonomiku, ka nga teknologjia informacionit, për shkak se agjentët e biros kombëtare të jetimit nuk do tjetë një strukturë ngurtë, por do tjetë një strukturë për bërë edhe nga ta që njohin paranë, edhe nga ta që njohin teknologjinë, por edhe procedurën, për shkak se nuk do të hetoj vetëm krimet të cilat lidhe me krimet ndaj jetës, por do të ketë korupcionin, pasime parave, po ashtu transakcionet e dyshimta, krimet kibernetike, terorizmin, por edhe krimet e rënda në ndritime prokurorëve të SPAK, pra këta agjente FBI shqiptare do t'jenë ata të cilët do t'jenë në ndjekje hap pas hapi në teren, po të risjellim kronologjisë asaj që ne kemi raportuar, përsa i përket formularëve kërkohen nga gjyra e flokëve tek gjatësia ngjyrës së syve, si detaje të cilët do të kamuflojnë apo do të identifikojnë çdo njërin prej 60 agjentëve në punën e tyre të përditshme. Faleminderit Arsen për gjithë sasollën. Në vëmendje, gjitha këto detaje bashkangjitur dhe me intervista do të jenë në faqen tonë zyrtare shqiptarja.com, sikurse dhe lajmet e tjera të cilat kanë bënë me raportimet e kolegëve. Elton Qyno na ka sjell një material i cili na sjell abuzimin në Arusha dhe një biznesmeni. Është dokumenti i plotë i siguruar pranë nga kolegu Qyno i cili është në faqen tonë zyrtare shqiptarja.com, por dhe lajmet e tjera të minutës së fundit vijnë aty në Koreale. Publicitet e rikthehemi vetëm pas pak.